Dolarin. Ju jeni në dieni të marrëdhënies që kishte Tina me djalin tuaj dhe mendoni se ajo është e përfshirë në vrasjen e djalit? Po, ajo është atë përfshirë i djalit. Që fillim. Edhe i tha këti shatarit, tha, erzata ka e mënerë. Tha e tha në përqen kjo qupa, në bëriç ka që kjo. Tha po ti the mirë, tha kjo, tha. Ky djali i tha ti the mirë. Ky u ngrit, si mbas vahedatia, e djali të përqen, tha. Unë e pashtë ajo që më shikonte, tha. Pasaj mba sa kosh, kjo e kështë dredhur. Kishtë e në atit bëreçkave që... Ora, a di që unë jam beqar, ma ben mua këtë thejmërën. Djali tha, erzata i the, tha, qupës tha. I thashtë, po të vejmë të thejmë njërë tjati në Koskovë, tha. E va në Koskovë, tha, me që djallën. Ditën që ndodhi vrasja, ka komunikuar Tina me djalin tuaj? Aha. Komunikoj në orën 10 e gjysëm të natës. Po çfarë i tha në telefon? Ja çfarë i tha ajo. Unë isha nga dhomë atan, dhe alisha i këte i tha. Pas punon të atë bende, kështë një 2 muaj. Dru bende. Yra, unë mora finxan dhe kam espresin këte i tha. I thashë, po mja bende, atë nga fush në shërë me atë qupën, thashë unë. Të këj vetin e breçkat, pasaj në basakosh. Kam një lathi, tha, djali. Qa lathi ke, tha, kjo Tina? Po ja, tha, mua më pëlqen, tha, po të ashtu, tha, të pimi kafe bashk. A ke përmarë, qa ke përmarë, tha, në ke, tha, në mos ke, tha, lera në më vetë, tha. Më falë, tha, djali, tha. Djali të ashtu Ermonte këto Tinën. Ermonte, kjo ndirë të varë me lune. E. Ku i nëzirë të varin me lule? Ja nëzirë të djalin në Cëvlasht. Varin me lule? Varin me lule. Edhe i bënd të virësha. Kun... Tina, ja nëzirë të djalit... Ja nëzirë të djalit... Fotografi, varin me lule? Aha, me lule ja nëzirë të. Babi thoshte po ka respekt për mama, nëse... S'kishta i shkollë djali. Ka respekt për mama, thoshte babi. Ajo është grua, thoshte babi, ja të mbajmë me më pëndorës. Tani, natën që ndodhi vrasja, Nga të në gjithodhi vras, ja. Qëfar i tha Tina në telefon djalit? I tha këshu. Pa. Tha pëmë, tha ti, tha të shiu kujtove, tha. Mi për të shiu mas merdi mi që tha të shiu kujtove. Se kë kishe na ditë që rëmonë të Tinën. Babi, unë e marë atë oska. Unë i thosha këshu. Po mja bre djalë, tha shumë, se ti vajtën e bëshka të refozovi. Kë ishe dërgoj një mesash. Që kur gjoj zarin të më mbjethet mishtë. Po pse? Unë e kuptova. Se këj thoshe e dua për dashnore. Kjo thoshe e dua për grua. Tani, pas telefonatës me Tinën, doli djali nga shtia, apo jo? Ja va, që the mund të shikte. Të na fur shenë mërë djali, thashëm, po mja, thashëm. Rrëve babi se s'digja ti, më tha mua. Edhe i rëna në niksë, më për bënja kapen. Për e gjohën, e më ti, tha. Ke ka qko, tha, që nuk më në njërë telefon. Dhe me tha, unë tëra në bëreqka, tha, ti më refuzove, tha. Më falë, tha, kjo, tha, Tina. Po? Më falë, jo, tha, djallë, unë të falë 500 tërë, tha. Po të keqen mota, të keqen mota, prapë për ndi, tha, prapë për ndi, mos më mërë ti, tha, të të marun, tha, në telefon, tha. E, tha, djallë, i tha Tina. I tha Tina. Ti ke një gjetha, djallë, tha, që kur thua këshu, tha. Jo, tha, nuk kam gjitha, po ja, tha, e kam pajizën e nënë, se pajizën babajt, tha. Mos marri vesh ata, tha. Pas telefonatës që ndodhi? Doli djali nga shpia? Ja bashkë të se mundi, ti, unë i kam këtu dhe që këto. Po. E ku e lash. Qari tha tjetër Tina në telefoni? Kërkoj djali që të dilte nga shpia natën që ndodhi në gjarja? Jo, jo, nuk i thashu. Po qari tha? Jo, ku e lash, ma. Doli djali pasi përfundoj bisedën me Tinën nga shpia? E vash arë prit. Zotri, lutat, përveç kësaj, ke thënë në polici që ti ke paguar 2 milion lek për të marrë Tinën? Tina ja, ja kanë marrë këta, ja kanë marrë Gjoni. Edhe njërë, ti ke paguar të lek dhe kush ti ka marrë? Pra ti ka dhe në djali. Kujt ja ka dhe? Kujt? Ja ka dhe në Gjoni, Gjoni tha të bej kushirën. Ish kunati i Tina Pajolarit? Po, po. Pasaj jo, më thotë mua babi, thotë
Gjoni thot nuk po më flejt, thot, më bëri blok që ularin, thot. Se adho, i adha para ata shikë. I morë dhe 2 milion lek? Ja morë lekat, kuj Gjoni, me një shok. Edhe kuj shatali ton, 500 mija. Pra ti ke paguar lek, pra djali? Jo, unë jo. Familia jo të ka paguar djali, lek? Djali. Për të martë tina pa jolarin sinusa? Ta bëndë Gjoni. Për mblesëri? Për mblesëri, e. Të ju mblesëri, tha. Tani ju dyshoni që tina ka gisht? Në këtë ngjarje, në vrasjen e djalit? Po ajo është. Tashi. Po pse është ajo? Ajo e merrte djalin, i thoshte që do thot prap natën ti. Të keqen mota tha mos më merr tha se kam jashtë prindve tha. Po. E tha djali, "Di ke një gjë tha që kus më merr tha." Unë nuk i tha nga aneksi dhe peshqynja djalin në dëgjut. Tha jo mirë mirë. Djali pa më bënte me domo. Ikti. Po se tha oj mirë mirë thash unë. Ti të më marrësh. E njërë u bindë djali. E me mirë, tha, po ti ke një gjatha që kur më thua, tha, mua, tha, që më të të marrë unë, tha. Nesë në 90 të marrë, tha, unë, tha. Oh. Po bej betha për kokë në babi, tha, kjo, tina. Për kokë, jo, për përndin, tha. Për kokë në babi, tha, kjo, për kokë në babi, në farë, tha, se ka prind, ka e vlatë që se duan babin, ka që duan, tha. Thoj për përndin, tha. Për përndin, tha, djali, tha, se nuk. Të marrë telefon, të marrë shti, tha. Mirë, tha, të të mërë mota në 90, tha, nesër, tha. Mm-hmm. E, më tha babi, tha djali, shikon, tha. Po, tha, nuk më vjenë minë me të kemë babë, ka shumë. Nuk më vjenë minë këtë, që ti e kërë mua, tha shumë, që gjithë të tave që, e, më ti, ta shi kujtove. Ti dëshove që kishte ditë shka? E, më në kuptova. E kuptova unë që ke ishte si puntavje. Ose në një këshu. Pase që ndodhi? Jo, babë, jo, tha, vashti. E bajta në kafe ekspres prapë unë. Sa e mbusha kafe, kur dodhe një djallë. Në modë djalli tha, që kemi tha? Mirë tha djalli, si e të e mirë. E morën në telefon djalli? Në brenda... Pastinës? 30 sekund pastinës. Tha, do vish njësëm kosh, tha, të pim një kafe. Tha, djalli, po, nuk të njohë, tha, bre, tha, pa vinja me gjithë qepë, tha. E tha, po, që një, tha, njërë, njërë një kafe, tha, njërë një cingale, tha. Dhe djali uli kokën, përbe, ja, tha, kam punë, tha, unë, tha. Për çfarë kërkonte ky djali? Nuk për çfarë do të takonte? Nuk e di. Nuk të tha që djali? A vash pritash i ti. E më falë për shperjen, e shkërdat, o shkërdat, tha. Të t'i puta do budhët, tha. Edo pa u prej djali për njërës. E kërcënuan? E kërcënuan, kërcënua, ne. Ja, shiva që ularë djali, qa ke me djali, tha, shumë ti, tha, shore, maskara. Rija që këta se ti aqë dërman ke, tha, ti një, a shumë ke, tha, rriti, tha, babë këta, ka që pati puna te me, tha, djali, edhe unë gritë, pe djali, në shiva, djalen, e shiva, djali, edhe ula, mbërde, në divan prap, e ka motrosejka, tu, tha, këta që djali di një gjeqë, kërë të tjenë të leferokën, tha, shumë. Bëra i gjithë me një motrosejkën, se dalë në shkallë, kishim dy paleqka, ku shoj një panu kishim e të mti me tishin, o bo bo djali, tha shumë. Edhe bej gjym me dridore, ka ma uret këtu lashtë. Tha shmo së bali vetën ati e dhijet. Iku djali me vrap nga shpia? Me vrap. Që prej ati momenti, telefonatës, që prej ati momenti ti nuk e pe me djalin? Jo, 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 nuk e pa. A ishte momenti fundit? Pe me di fundit. Pra djali ju të kërcënua dhe më pas u largua nga shpia. Pasaj unë, kam shikuar nga uret mos mbyqa, mos mbeshe. Kam marrë din e dorës, kemi rezervuar këtu lartë. E kam mirë gjerë këtu në hujët. Rrethe rot rezervuar një dy orë. Andej me dridore, gjanë gjinë njërës andej. E shikyrë si gjitha e që ka tu e shikyrë si gjitha atyre. Pak dhinë mirë, bajta prapë, se ti, në rezervuari. U ktheva unë të tha kru, kam të qeshi unë, tha, babi tha do vetën në mota në Tiranë të shpe qeshi. Ta shumë ndarë me që mbabit, ta shumë të bëndë që shi, ta shumë mos 2-3 ditë. Prej ati momenti djali jytë, ti nuk e pema? Jo. Ti e more vesh në njëherë dikush të ta se kush ishin ata personat cilët e kërcënuan djalin? Jo. Po lidur me Blendi Angjon, Valter Mollajn dhe Edlir Mollajn. Ti i hjeti? Jo, nuk i njo. Këte Gjonin. Gjonin... Mblesin. E. Mblesin. Mblesin. Këta në tjerët që janë... Të përfshirë vrasje nuk i nje? E tinë në një një atinëm. E tinë në një një një. Ti e kishe parë vetinën? Po.
E kishe parë te dyqani? Unë më tha djali kështu, si e refuzovi djalën kjo tina, e vam një diskoshën me djalën. Babi tha ju rriti, mos tha me një gjikaf tina, tha. Edhe unë yra. Gjaxi si e më tha mua, po mos tha mam. Mirë me bita shumë, si e tja e mirë, kjo kishe një vakë të më thosha atje. Tha qarë do mash, një bëreqë këta shumë, ja ta si edhe motra më tha mua. Erdi atje, po vetë mund ishan tavorinët, erdi fshin e tavorinëm, shumë do të lafë nga unë, po si ti thosha të ashtë jam ato djallën, shumë si ti thosha. Zotri, të fundu të fare që mos të të lodhim. Jo, jo, s'ka gjë, djalli s'ka gjë. Djallit, rahmet mas të këndruar jetë. Ti, kujtjave gishtin sot, që e akuzon se djalli ytë ka unë vrjetin? Unë gishtin jave, Gjonit e një nga... Blata, nga Blata. Po pse Erzatit. Gjonit? Pse Gjonit? Gjoni ishte mblesi apo jo? Po ishte mblesi Gjoni, po Gjoni t'ja dha lekat ky, edhe ja mbylli Cholarin. Po Gjoni mori lekët? Mori lekët. A ishi përfshirë Gjoni në vrasje, e mendon? Gjoni t'ashi e la e shoqja. A ishi përfshirë Gjoni në vrasje, të ishori kështu. Po dresa, dërisa dhe parat, ky ndofta të ngiste gjurëmi që më e të leka djalit. Ndofta. Ke folur ti me Gjoni, ne ke takuar? Unë Gjoni nuk e një fare. Okay. Unë banë e tjadit e një. Okay. Falënderit. Je shumë i mirë.